Të nderuar teleshikues mirëmbrëma. Sot ndryshe nga herët e tjera, në orët e vona, në orët e fundit, nuk ka ndodhur ndonjë gjë e veçantë. Me përjashtim të parlamentit që vijon, po duket të trembur dhe nga parlamenti shqiptar, në gjendjen që kemi dhe britmat që lëshojnë dhe gjitha, kanë frikë të tjera të krijojnë ngjarje. Dhe vrasit apo ngjarjet e tjera që ndodhin, ose këto nuk mblidhen në organet e ligjit të drejtësisë, gjykata kushtetuese apo gjykata e tjera, sepse është parlamenti gjithmonë ai dhe ndoshta për këtë arsye nuk kemi ngjarje. Por prap ne përsëri kemi ngjarje, ky vend nuk mbetet kurrë pa ngjarje. Ngjarje do të thonë që jo të orëve të fundit, po gjithmonë ngjarje. Në pjesën e parë të këtij emisioni, siç e dini, domethënë ne ndajmë gjithmonë emisionin në dy pjesë, në pjesën e parë ne do të ndalemi në disa çështje. Do të flasim për dosjen Balluku duke u përpjekur të kuptojmë pse apo godet pak edhe Edi Ramën në këtë histori. Se deri këtu nuk kishim shkuar. Domethënë që të aluzione për Edi Ramën. Do të flasim edhe disa çështje të aktualitetit, përfshirë edhe projekt ligjin për barazinë gjinore, që ka shkaktuar debate shumë të aqe dhe Komisionerja e Evropës ka reaguar, e Bashkimit Evropian KOS ka reaguar në momentet e fundit. Ashpërsisht. Duke dënuar edhe goditjen që ishte bërë zoti doktori Sali Berisha, kishte goditur ambasadorin e BE-s sot. Dhe deklarata është mjaft e ashpër dhe ne do të shikojmë po brenda kësaj pjese, po dhe diçka tjetër të rëndësishme, sepse janë shtuar shumë mashtruesit në vendin ku jetojmë ne, duke u bërë edhe si prokuror të spakut. Vend që mashtron për shembull në mënyrë indirekte, duke mos thënë ndruar zanatin, por ka dhe shumë që janë shfaqur si prokurorë, si policë, duke mbajtur dhe në përshpira, uniforma dhe grada e tjera, do flasim për këtë. Pastaj do zbresim pjesën e dytë për një gjë të madhe që ka ndodhur, një tërmet të madh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku në zgjedhje ka fituar në mënyrë dhe është bërë me dhimbje koke presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, ka fituar një 34 vjeçar indian detyrën e kryebashkiakut. Kryebashkiak kjo, apo jo? Kryebashkiak, po. Të kryeqytetit botës New Yorkut. Ai ka lindur në Uganda. Ka rëndësi se diku lindin këta. Po. Po indianët shëtisin shumë edhe lindin diku, se diku edhe ne kemi lindur, e kupton? Lindur është në Uganda me... Tani, të kalojmë tani të pjesa e parë, nga trova dhe letrat tunë, dhe njeriu tani ka filluar të bëhet dhe nga trestar. Prezogaj, Ferdinand Dervishi, Sokol Bregu, Andi Bushati janë në studio me mua, faleminderit shumë. Atëherë fillojmë. Tham dosja Belinda Balluku, dhe cila tashmë është e prapur në çdo telefon dhe ekran, ka ngjallur shumë reagime. Është bërë si roman, është shpërndarë në të gjitha ekranet, ndryshe nga që ka ndodhur me të gjitha dosjet e tjera. A e lë telefonin në zoti Ferdinand, të lutem. Të mbylla dhe të lutem, dhe të vazhdojmë se në çdo telefon e kështu lexohet tani si roman i verdh i Georges Simenonit. Romanet e Simenonit lexohet këto. Popullata i lexon, po nuk dihet si është shpërndarë dhe me kaq shpejtësi dhe fuqi. Sa ndryshe nga tja që ne akoma nuk i kemi lexuar, nuk na i kanë dhënë akoma. As të opozitës arrestuar, as Ilir Metës, po themi të Sali Berishës, apo të tjerëve. Të Dalierit, apo të fragmente kishe. Tani, zoti Dervishi dhe zoti Bregu, për çfarë akuzohet Balluku? Kush filloni pari nga ju? Le kolegut. Tani nga jo që lexuam, ka jo dosja, bëhet fjalë për tunelin e Llogaras, duket një praktik në është marrë në analizë si ka shkuar nga fillimi në fund, dhe akuza duket sikur ministrja dhe njerëzit e saj që akuzohen aty kanë bërë një tender, që e kanë çuar atje ku duan ata. Pra këtë jep ajo si
panoramë Në shbërë dhe të është bërë përgjithshme. një tjetër. Po. Po, por ideja është që e kanë quar tenderin, ta fitoj dikush që duan ata, duke skualifikuar të tjerë që kishin sjell oferta më të ulta. Ky është thelbi i gjithë të asaj dosje. Tani, aty kishte batuta nga më të ndryshmet që i morën portalet, i bën cop-cop, kishte batuta që... Akuza që është në thelb tani, se interesante është kjo, e thamë. Shkelje e barazis në tendera. Shkelje e barazis në tendera. Do me thëmë për ta kuptu më shtjeshtë populli? Duhet ta fitonte një tjetër dhe e ka fituar një tjetër. Okej, tani. Nuk është tamam ashtu. Do me thënë, ata mendojnë që mund të ketë një favorizim në këtë mes, por si që pasën dosjen, është më shumë një çat i thjesht midis ministres dhe i varësit të saj. Kaq. Një ushqim për mediat se si komunikojnë ata të dy në këtë logjik dhe me gjitha një gur në dorën e opozitës e cila shpreson në këto momente për një konflikt midis Ramës numrit 1 të qeverisë dhe numrit 2 të qeverisë. Po a ka një konflikt midis numrit 1 dhe numrit 2 të qeverisë, unë nuk mendoj se është faqur në publik që ka një të tillë. Kështu që ashtu si e lexova unë është thjesht një tërheqje vëmendje në këto momente e prokurorisë speciale për të trazuar botën politike në Shqipëri. Kjo është e gjitha në... Ke idenë që është një përpjekje për ta trazuar, se ushqim politik është ai, nuk është ushqim ligjor. Tani, ku ndryshon hetimi për ballukun nga dosjet e tjera të bujshme, sipas jush? Pëse të gjitha dosjet kanë në thelbin e tyre, përveç asaj të ballukut, kanë në thelbin e tyre diçka që rrjedh prej saj. Pra, një përfitim. Këtu është thjesht një s'ka asnjë lloj. Nuk ka dosje element të korrupsioni? Jo, fare. Dhe të tjera? Në të gjithë ministrat e kësaj qeverie, vetëm kjo shkon shkelje barazisë në ligj. Të gjithë kanë shkuar o korrupsion o shpërdorim të tyre. Të gjithë të tjerët, po jo prapë shpërdorim të tyre quhen ata. Jo, shpërdorimi të tyres është ndryshe. Shpërdorimi të tyres me shkeljen barazinë në tendera është ky nen në cilën është fillon nga 0 Ditburg deri në 1, domethënë nëse ti gjendesh fajtor, nuk është njësoj. Kjo është ndryshe nga gjithë dosjet e tjera. Po në atë çfarë ne lexuam, nuk domethënë të gjithë, se ky ka marr kaq apo ky ka marr kaq. Nuk ka këto dhëna, nuk janë këto të dhëna. Vetmja gjë që kuptohet aty është që i shequr dikujt që kishte ofruar më pak, është dhënë dikujt që ka ofruar më shumë. Kjo është ajo që shpjegon pak a shumë. Që kush dukën 50 milion euro. Po pra, 50 milion euro nuk... Kjo është ajo historia, por nuk merret vesh të kush ka marrë. Nuk merret vesh të kush ka marrë. 50 milion euro duken shumë. Tani, zoti Bushati, dakord. Kjo është goditje e spak ndaj ballukut dhe një goditje ndaj Edi Ramës. Se deri tani, deri këtu kemi mbritë, me thënë që goditjet gjithkush, por nuk mbrihet te Edi Rama. Kështu duket sikur ka shenja dhe përpjekje për të shkuar të indirekt, se të Edi Rama. Në qoftë se Ska gjithë. Po? Ka një dosje e parë në shikim parë që duket si kur preket dhe kryeministri, kjo mund të thuhet që është dosje parë që preket Edi Rama. Pra, ne marim inceneratorin, s'ka si gjurë me Edi Rama. Marim Veliajn, marim Ametajn, s'ka si gjurë me Edi Rama. Tuneli i Llogaras është një gjë që zbesoj se ka njeri kush do që njeh punë të shtetit që mos thotë ore këtu është Rama. Pra, nga thesi që është votuar për të administruar, Edi Rama ka heq 190 milion euro dhe ja ka dhënë dikujt tjetër. Dhe logjika ta do që
Këtu Balluku ka luajtur mashën e Edi Ramës. Ne shpesh e kemi kritikuar SPAK-un që s'po prek procedurën, s'po prek thelbin si është dhënë një gjë. Dhe qofse mund të kishim i kritik për dosjen, këtë mund t'i bënim. Nga ana tjetër, është hera e parë në i dosjet SPAK-u që unë e shoh me abi, që ne tregojmë që si një funksionar i lartë, në këtë rast Belinda Balluku, është përfshirë në çdo hap dhe në çdo etap të manipulimit të një tenderi. Nuk e kemi parë. Për shembull, Velia i t'i thonë fustanet e gruas, Arben Ahmeta i t'i thonë pllakat e ish gruas. Këtu kemi tjetër gjë, këtu kemi... Parë dosjen e... E kemi parë. Veliajt? Të gjithën. Kemi lezuar? Të gjithën. Në Veliajt? Unë po. Të gjithën. Nuk i ka të Veliajt? Jo, Ahmeta, çdo do, Saliu, Arben Ahmeta, Ilir Meta, gjithë dosjet janë publike. Janë publike të gjitha. Dhe kjo është një tjetër ku unë s'jam dakord me SPAK-un, po s'besoj pse po flasim për këtë. Pra, themi më pas. SPAK-u të vret publikisht e pastaj të fillon proces juridik. Gjë që po ndodh dhe tani. Po s'besoj se të do e prekësh. Ka dhe një arsye tjetër. Mendohet, për shembull, dyshohet për prokurorët e SPAK-ut nuk do të jenë një pjesë e madhe e tyre. Kush është, në qoftë se do e themi shkurt, pika e fortë dhe pika e dobët e kësaj dosjes. Në qoftë se te Veliaj ne dim që ka fituar 1, 2, 3, 4, pra sipas pretendimeve të SPAK-ut, ke fitu i vil, ke fitu kaq para për ajolën e tjerë, këtu nuk na tregon se ku kanë shkuar parat te kjo dosje. Por ama nga ana tjetër, nëse te Veliaj nuk na tregon cili ka qenë roli i Veliajt që jep këtë leje ndërtimi, bëj këti favor filan ndërtuesi, roli i Veliajt është 0. Në këtë rast, Belinda Balluku është e përfshirë në çdo pjesë kriminale të hallkës së manipulimit të një tenderi. Kjo është ana, po them, pozitive e dosjes, dhe ana negative është që në fund themi, ore parat ku ikën? Di SPAK-u ku janë parat, ku është përfitimi? Këtu nuk kemi shumë. Parat në të gjitha çështjet, edhe ata që janë të burgosur, dhe kanë marrë dënimin, nuk ka dalë në një lek, një kunde. Jo, kanë dalë lek. Ku? A i shkëtu në një lek shtetit më fë, po dalë lek mund dalin. Lek shtetit jo, po për shembull Veliajt i thonë, kaq ka qenë bile SPAK-u kur bëri komunikatën për Veliaj, tha 900.000 euro ka përfitu gruaja jote fal firmave dhe influencës tënde. Këtu nuk thot gjë, ama këtu ka këtë pjesën tjetër, që thot, nuk kemi parë. Ne dim që shteti shqiptar funksionon aeroporti Vlorës, tuneli Peshkopis, tuneli Llogaras, inceneratori, kudo garat janë për budallejt, se gjithë shka e vendosë për para Edi Rama kjo për shembull, një nga kolegët tanë, në një emision tjetër televiziv, thoshte që kjo është edhe për arsye strategjike, si edhe i ben bota këto, ky tender. Po ku ka strategji më të madhe se vjedhja? Edhe vjedhja strategjike është në vetë. A i kishte shtuar dhe një geostrategjike. Geostrategjike? Po nuk qëndron ajo e batonit, pse? Te tenderi parë që është anulluar, është Limaku, një nga firmat më erdoganeske të Turqisë, ka marrë aeroportin e Kosovës Limaku. Pra, këto janë të shpërndajmë tymnaja tani. Mund të jetë firme madhe në Turqi, po mund mos jetë Erdoganit? Ore, firme Erdoganit, madje edhe u akuzuar... Po të gjitha gjatë në Turqi do ati janë të Erdoganit? Natyrisht. Që edhe ata gylenistët nga Limaku kaluan atere kur ja dorëzoi Hashim Thaçi ati. Pra, nuk është çështje gjë... Vjedhja në vetë mund të quhet geostrategjike, po në këtë i quaj vjedhje, dhe kjo është një vjedhje 50 milion euro. Qartë. Duke manipuluar, hapur dhe në mënyrë të vërtetuar një tender. Preç? SPAK-u është vënë lëvizje nga një padi, që praktikisht e ka nisë Lulzim Basha, ka vazhduar pastaj edhe ky Bardhi, dhe mendoj se SPAK-u po ecë me hapat kujdesshëm,
paka shumë ka deklaru një herë. Lulzim Basha e ka për këtë kazim. Po, fillimisht, po. Aje ka njësër. është edhe thënë, edhe në juftimin që ka dhënë. Jo, se unë kisha këtu, dakord të... Lulzim Basha kushin se ka bërë, ma po iku e shpejt. Po e kanë dhe po thënë. Për shembull, mua më të regon të flamuri herën e kaluar, që këta bëkan kazive masive, këtu bëkan kazive masive të gjithë. Dhe i thashun dhe ty të kanë kazuar flamuri. Ka disa njerë që kanë bërë kazime, ka disa njerë... E le të lutem, ose e lem bisedën. E mbyllim dhe ikim. Jo e le, nuk i përdorni me, ose të them të mbledhim telefonat. Them regjistë mbledh telefon, po s'ka kuptim. Do vazhdojmë emisionin apo jo? Ju lutem. Unë nuk kam ty për emision tani. Ka lloj padish, por ka dhe padi serioze. Ka pas edhe ka dhe njerëz serioz që bëjnë padi dhe i kanë bërë këto padi. Kjo padi është bërë kështu siç po them unë. Mendoj se Spaku e ka marrë konsiderat dhe ka startuar me një akuzë që është e sigurt, sepse Spaku nuk operon si ne, që i thrasim shumë fantazi se hamendje se kësaj pasqyres magjike që shef në përcepë, në përqosh ati ku s'jemi. Sa e do vriste vete po të vepron të këshu, dhe sigurisht që s'ka si vepron këshu. Në ajo starton me një akuzë për shkelje barazisë të shtetësve në tender. Kjo është qartë. Për momentin, ma qartë është kjo. Sigurisht që në evoluimin e vetë, si që ndodhë gjithmonë për hetime, jam i sigur që do ketë treja tjera, do ketë të tjera njoftime. Tu të kjo akuza e parë, kjo është i qarë. Dhe me thënë, pyetja që bëni ju, dhe me thënë që apo i qasit, po i afrohet Spaku Ramës, edhe mundet, për momentin... Mundet, thua ti... Edhe mundet, sepse nuk e di, por për momentin, ajo që është e qartë, është që u tha dhe nga... Po ja për shembull me që do t'ja u bënja dy kolegëve të tjerë gazetari, që merren me këtë... Jo, ty e kam. Do t'ja u bënja këtyre, por po t'a bëj ty. Që të jemi me gjëra konkrete. Thua Spaku mund të vede këtu. Se mund të thosh se Spaku do vede Donald Trump, jo. Po, para se ta themi këte, ja të them unë. Për shembull, kush është prokurori që është Balluku? Prenç. Ky ka pasur në senatorët, për shumë. Pse nuk shkohet? Shiko, pse nuk shkohet? Herë rrim të kjo, dhe me thënë që e qartë është kjo ju dhe që gjdo gjë që ka ndodhë, me atë që ka dalë në akuzë, kjo zonja Balluku, dhe me thënë, i ka dalë zot vetë. Kjo është vetëm. Pa dyshim. Nuk duke se është mas një tjetër, që nga anullimi i tendrit të parë, që është fitu paradoksalisht nga një firmë, e cila është pranuar pastaj si nën kontraktorë, se ai që e ka fitu tendrin me një vlerë më të vogël, është thirrur si nën kontraktorë sigurisht edhe për ta qetësu, që të mos bëj shumë zhurmë. Dhe është bërë tendri i ri ku janë shtu këto 50 milion të tjerë. Ky 50 milion që është tangjente ashiqare, domethënë, kushdo që e lexon Spaku. Tash janë ata që po e gjykojnë, po hetojnë, por kjo bën bujë. Edhe tendrin e ri, në gjithë procedurën e tendrit të ri, protagonizmi është i kësaj. Ka vu drejtorin tjetër që të bëhet kjo. A ka pas një detyrë, me thënë, traktuar, a se ka pas, ajo le ta tregoj vetë, ajo rrezikon. Atere. Nëse është e Rama, ajo duhet tregoj sepse këta kanë një zakon. Gjithë thonë që është, ora këta përshkojnë burg. Po është Rama, thonë është Rama. Qa fitojnë këto që nuk... E vërtet, thonë është Rama. Ama Rama ka përgjithësit madhe, nuk e di se si do shkoje kjo, sepse këto hyrja firmave turke, duke sikur ne kemi në i borç Turqisë, se nga ka bëj spitale, ka boca banesa, këto janë, nuk kanë sens. Kjo është korupcion i pastër edhe në krahun e firmave turke. Nuk është se po i shlym në një borç Turqisë, si që është folë të ako për rrugën e kombit që duhet pagu pak edhe lufta në Kosovë, që edhe ajo ishte një marri. Këtu është akoma më shumë marri. Për Amerikanët? Kur e bëri Behtel, po mori Enka, mori dhe Turqit si nën kontraktor, dhe u tha dhere që janë dhënë para më shumë, është thënë, u hetua në nivelin e prokurisë Tiranës, janë dhënë para më shumë, edhe për kishtë këto që donin të jepni një shpjegim, si me thënë, o patriotik, edhe tendrit, thanë që janë për të shpërblyer pak për luftën e Kosovës. Ajo është absurditet, sepse kjo nuk po ka për shpërblen shteti. Po i ka borë Shqipëria, Turqisë në gjë, shteti shqiptar është shpërblen.
kur futën këto firmat, dhe ata janë futur, si pas akuzës, firmat turke janë në shkelet kriterëve. Pra, atyre është dhënë me sforcim tendri. Ata janë saju, është një konsorcium që është saju, me shpejtësi, dhe ka një qëllim që ta marrin ata. Përgjithsisht për këtë punë vinë. Po, Turqit janë fundit, po për shembull amerikanët, Ata që te bankersi vjen Wesley Clark. Unash, a jeti gatshëm t'i japësh lek apo jo, po ta vim për çfarë duhet. Tani shumicës së prokurorëve, Jo, vetëm një gjë doja këtu. Do me thënë, se këtu pyetja është apo shkohet ke Rama. Mua më shqetëson më shumë i pyetje tjetër, në fakt, se unë besoj në bindjen time, po kjo s'ka rëndësi që Spaku shkon ke Rama. Por unë deri tani kam mbrojtur iden në këtë studio, kur kemi diskutuar, që Spaku nuk vepron pa lejen e Ramës. Kjo ka qenë bindja. E ke mbrojtur ti deri sot. Këtu në këtë pikë, mua nuk më rezulton që Rama të ke dashur ta lëshoj Balluku. Dhe këtu pyetja e re që shtrohet dhe besoj që do një diskutim, a për herë të parë mos ka vepruar Spaku edhe pa lejen e Ramës? Sepse në qoftë se në rastet e tjera ne dinim, që jo e dinim, po dyshonim, që Rama ka dhënë një okej, po merr edhe këtë, te Balluku akoma po tregon që unë nuk e lëshoj. Atëherë kemi Veçi sta pranon këtë. Tendri është i kaq i madh, unë them këtë, që tendri është tendri i madh, dhe diferenca midis fituesit parë dhe gjithë është e tmerrshme, po. Domethënë shqepjes procedurës për të shpallur një fitues të paracaktuar prej tyre, domethënë si në një kiosk, themi drejtë, se kjo është tamam si një kiosk. Kjo nuk mund të ndodhë, domethënë në padijeninë e Ramës, sa ai informohet edhe për tendra më të vegjël. Padyshim. Do ishte pa kuptim. Dhe sigurisht që Rama është informu. Unë jam shumë kurioz të di qëndrimin e Ramës për gjithë këtë histori. Sepse ai ka qenë i informuar. Është hera e parë, pra Rama, nëse mbaj mend, që nga Sajmir Tahiri deri ke Erion Veliaj, ka dhënë gjithë, është hera e parë që Rama nuk po flet për çështjen Balluku. Unë kam atë bindje që Rama dhe herë tjera s'ka pas, domethënë, ti ke bindjen po. Edhe me Lalieri nuk ka folur. Po fakti që solla unë është në favor tezës tënde. As për Berishën, as për Metën s'ka folur. Dakor. Rama s'ka folur as për kundërshtarët. Bindja As për Berishën, as për Metën. I ka udhëzuar Spaku të jeni vonë me burgosjen e Metës dhe Berishës. E ka lëshuar si frasë përgjithshme që po na sulmonin ai mund ta bëj prapë tani pas Ballukut. Po. Bindja dallon nga hamendja. Duhet të jemi të saktë për kufizimin e termave të fjalëve. Unë mund të kem hamendje. Unë bindje nuk e krijoj pa mbështet në shumë fakte. Hamendi që është Rama aty dhe unë kam, po bindje aty nuk ku? Kam. Që do të di diçka, ai mund, sepse qeveria ka dhe instrumenta tjerë kontroli. Pse i kemi ne gjithë agjencitë antikorrupsioni? Unë pikrisht po them këtë që thua ti. Do me thënë, kjo mua më duket, si kur përforcon tezën tënde, që Spaku mund të veproj edhe kurse do Rama që të bëj një gjë. Dhe për mua, që kam mbrojt një tezë të kundërt, kjo është një gjë që kërkon shpjegim. Këtë pyetje e ngritur. Rama duhet këtë djeni, pa tjetër për gjithë elementet e kësaj procedure, dhe që nga ka mahnit gjithve, se kjo por mund të ketë ndodhur kudo, edhe herë tjera kështu, por pa pritur kjo ka dalë në pa dhe nga telefonatat. Kjo domethënë është ndërhyrje arbitrare domethënë për t'i dhënë drejtim, për t'ia dhënë preqit, për t'ia dhënë yllit. Ne kemi fort. Se ti e di që ky është tenderi i parë që Jo, nuk është. Jo, ky është i provuar, thot preçi që është kështu. Mund të ketë edhe më shumë. Të gjithë janë, po kjo është e provuar. Domethënë jemi të mahnitur nga, si më thënë, protagonizmi, sepse kemi dëgjuar që i ka thënë ministri shiko mos e jep filanit se tani gjithë kjo si për të gjithë edhe për Veliajin dhe për Saliun dhe për kështu të gjithat provori kanë po duhet të shkojnë në gjykatë preç. Gjykatë patjetër, do gjykohet, akuza është, unë po them çka kemi pa. Edhe gjykata. E them gjithmonë. Krijimi më i shtrembër këtu është gjykatë e posaçme. Isha me Blendi Fevziu në një mbrëmje, në bisedë këtu, dhe prokuroria e posaçme e kuptojmë. E kuptojmë mirë. Dhe ndodhë në botë, si që gjykata e posaçme në... Po, ti e shkrijuar për Kosovën.
prokurorit posaçme këtu, po gjykate posaçme ç'kuptim ka? Dhe ç'do me thënë? Do me thënë ne jemi, ne të gjithë të tjerë jemi për gjykatë zakonshme, gjykate posaçme, çfarë? Edhe është krijuar, kur bë reformën drejtësi, është Nëse të mos e mbetemi. Krijohet sepse edhe prokurori. Ekuivalente e prokurorisë. Po sepse dhe ajo nuk është geni, se nuk është. Për sa kohë do ndahet kjo shoqëri kështu? Kjo mund të kemi jetë pranuar sa vjet. Jo, mos kemi pranuar gjë ne. Përjetshme. Kam pranuar që 48 aty nga Afrika jam ambasadores së Shtetit Bashkuara. Amerikës kanë ngritur dorën dhe kaq. Dhe ka hanë për vete. Se ka pranuar njëri atë. Ka pasur një konsensus Atyri jo popullor kemi Po dhe konsensusi popullor ka mbritur që reforma në drejtësi ka rënë Bushat. Po është temë tjetër. Ylli. Se 99.7% po kur Jo, 99.7% e popullsisë shqiptare i dashur Bushat, vetet e prokuroria dhe gjykate zakonshme dhe vdes dhe nuk merr dot një pronë. Më vjen keq. Gjykata Tani, Spaku dhe gjykata speciale janë ekuivalente, janë krijuar që të si janë komunikuar. Tani, ka një problem. Atyre u shkon këtyre, nuk mund të shkojë. ka një ide, Unë është që kur bën reformën drejtësi këta, unë kam ngritur një pyetje që, ore, mos këta po vjedhin kaq shumë për të thënë që duhet ketë sukses Spaku dhe gjykata speciale. Pra, këta po vjedhin aq shumë sa thonë, e shikon çfarë ngritëm, E shprenuar fantazi. po çfarë them pra se nuk ka. shumica Shumë sepse është hedhur idea, që thoni ju që e ka prokurori që e ndjek Po të ju, çështje do kush të është. Ja ta Po them. vjedhin shumë, Po jo, po, kanë tam premçi, testuar pra. atë që thuhet gjithandaj edhe I nga tam premçi. opozicia, që e ka kapur ama. Çështje tjetër të rëndësishme ka ky? Dhe, Pra Bushati, dhe tani që ndaloj ka vjedhja. 8 vjet që. Po të pyes ty o zotëri, se Po, ti je zotari Po, këtu. po. Bushati nuk është i ngarkuar, jo të lutem presh. Jo, e nisi ngarkuar me punë. E nisi Bushati që në fillim duke thënë që ka një dosje të inceneratorit për E ka, 7 vitesh që e heton dhe nuk ka dalë në një konkludim. po. Në këtë dosje doli në një konkludim më herët se por Shumicës e prokurorëve të SPAK, ajo që duhet thënë në këtë është përfundimisht të gjitha thashethemet që mbylli shefi i SPAK, sepse jo ishte kërcënuar, jo histori të tilla, jo është cënuar për këtë çështje dhe Dumani tha s'ka lidhje. Dumani tha që jo që nuk është cënuar dhe nuk është kërcënuar ndonjëherë, por vazhdon punën e tij në mënyrën më korrekte të mundshme sipas shefit SPAK, i cili tha, unë e takoj 4 herë në ditë dhe kam përballë zyrën me të në përgjigjen e tij. Pra, shumë gjëra mund të ngrihen në një debat, domethënë mënyra se si e shohin njerëzit në thashethemet që Është hedhur idea, jedhin edhe e të tjera në këtë. është idea, nuk e di kush do të më përgjigjet i pari këtu, që nga që shumicës së prokurorëve të SPAK-ut u mbaron mandati në vitin 2028, Bushat, dhe nuk kanë të drejtë rikandidimi, dhe ata duan zgjedhje mandati. Tani ata nuk e bëjnë kërkesën drejt për drejtë Rama, është hedhur idea, por kuptohet që Rama i ka votat për të bërë këtë punë. A mund të lidhet goditja ndaj Ballukut edhe me këtë moment? E lidhin shumë njerëz tonë, që lidhet edhe me këtë, që Rama të pranoj, se përndryshe poran ata bie SPAK-u. Në mënyrë të pjesshme mund t'i përgjigjem unë me atë që dëgjova Nga Dumani. Nga Dumani në interpelant. Ai tha që, është tjetër ajo, e tha që ju nuk po ja jepni një mandat të dytë prokurorëve, sepse mendoni që unë po bëj gjithçka për t'ju marrë një mandat të dytë. Pra Dumani e ka këtë për një përfitim personal. Dhe në parlament Dumani tha që unë po tërhiqem nga një kandidim i dytë si prokuror, pra një mandat 9 vjeçar jo si shefi i SPAK-ut. Pra nuk ekziston kjo. Dhe kaloja një prokurorëve të tjerë. Jo, kjo mund të ekzistojë, unë u përgjigja për tjetër, nuk e futa fare në... Unë thash atë që a i tha, sepse e para është, në fillim është thënë që nuk ja japim një mandat të dytë dhe Dumani po e kërkon edhe të ndërkombëtarët vetëm se do të rri dhe 9 vjet në SPAK. Dumani u përgjigj kësaj pyetje në parlament, gjatë kohës që ishte në referimin e tij atje, duke ju përgjigjur që ju mendoni se unë po e kërkoj për veten, atëherë unë po tërhiqem, thot Dumani në kandidimin e dytë si prokuror, mund t'ja shu, vetëm kaloja një prokurorëve të Lidhje tjerë. ka kjo s'ka si lidhje. Kjo si të tërhiqet Rama ose Berisha dhe thot unë tërhiqem nga të bërit mbret. Po s'lë kushtetuta të bësh mbret, mo nga ç'a tërhiqesh? Nga i gjë që s'takon, si tërhiqesh? Po dihet që do tërhiqesh. Kërkon një mandat të dytë të prokurorëve. Jo, nuk e kërkon si ale kushtetuta. Pra po të them... Se nuk lejohet me kushtetut mandati dytë i prokurorëve. Një mandat 9 vjeçar kanë këta, iki nga SPAK-u.
prandaj them, thot Edi Rama dhe Sali Berisha sot, unë heq dorë nga ambicia për të bërë mbret. Po ti hiq nga ambicia dhe për të bërë Hermafrodit, po nuk të lën njeri të bësh mbret. Është të requr nga një gjë që nuk i takon Domani në këtë rast. Kështu që Preqësimin në ndi? Mendoj kështu që herë këto hamendit janë një potpuri në Shqipëri. Kush ngrihet i pari, ka një tezë, një ide. Unë ma merë mendje se kështu. Unë ma merë mendje për opinione politike, dakord jam. Po për këto çështje nuk duket se ka shumë hapësirë për fantazi. Mu më duket absurde kjo që kjo është bërë sepse ata po i bëjmë presion, është pa lidhje, është lidhje kaq kështu, nuk e kap dot as me veshin e majt me dorën e djathtë. Nuk ka lidhje me këtë, ama çështja e rinovimit e drejtës, ata ka thënë bëhet një ndryshim kushtetues që të lejoj prokurorëve të Spakut që të rikandidojnë dhe të kalojnë komision sërish. Kjo ka edhe anën tjetër medale se këta mund të fitojnë gjitha vendet dhe atë të rritë fitojnë asgjë, po kjo është një gjë që ka lidhje me një opinion tyre, për faktin se Spaku një 3-4 viti ka humbë. Këta prokurorë që janë, që u mbaron këj mandati, praktikisht kanë hyrë lojë, se nga që u nisi nga e para, kanë hyrë lojë me vonesë. Dhe kanë kriju një eksperiencë, dhe kjo eksperiencë është mirë truhet. Dhe unë mendoj se Domani e ka përjashtu vetën që të mos akuzojnë si kur kjo ka hallin e vetë. Ka dash të jap një paraqitje parimore kërkesës ti. Dhe ajo nuk është pa gjë, nuk është për ta neglizhu. Ligjvendësit shqiptarë mund ta shqyrtojnë, ta peshojnë. Sa çështje janë, për shembull, një prokuror që i mbaron mandati ka çështje të mëdha në shqyrtim, në hetim. Pra është një gjë që mund shikohet, nuk është se mund pritet me thik. Pra duke mundësuar që disa nga prokurorët, jo gjithë, se ata do bëjnë një lloj vlerësimi të punës, kur të mbarojnë periudhën, disa prej tyre mund të mos se justifikojnë drejtën me rikandidu. Por disa mund të rikandidojnë. Kjo është një çështje e parlamentit, nuk është çështje. Atëre më thonë pyetje Preçi, na duhet rinovuar mandati i prokurorëve. Dhe a duhet ndryshoj kushtetuta në këtë rast? Unë mendoj këtë. Është kushtetuese kjo. Për arsye që i përmenda pak, që janë edhe më shumë, por ne s'kemi kohë me fol, por me të historinë që po shkruan Spaku dhe vështirësitë që ka ndesh dhe kohën që ka humbur, mendoj se u duhet dhënë drejta që të rikandidojnë ata që duan, ai që s'do, dhe atyre që e kalojnë, si me thënë, vetingun e ri, sepse ata do kalojnë përpara se sa të rikandidojnë mundet disave që su lejohet, sepse nuk kanë do bëhet. Mora vesh këtë mënyrë. Po duhet ndryshu kushtetuta dhe pra ata duhet ndryshojnë. Unë mendoj se duhet dhënë një mundësi që ta vazhdojnë edhe një periudhë. Ndryshojnë dhe kushtetuta për këtë gjë. Po, pse jo? Ndoshta të shkrihen para kohë, them unë, po ti zgjasësh një mandat pas katastrofës që kanë bërë. Kjo është katastrofa. Ne po diskutojmë katastrofizmi kërkon që të mos ketë hetim. Por në Shqipëri, kriza e drejtësisë ka qenë kriza e hetimit. Ne po diskutojmë sot. Ajo që ka zgjidhur Spaku, sepse pa hetim s'ka drejtësi. Spaku mund ta teprojë, por nuk e prish drejtësinë, sepse e korrigjon gjykata. Ama kur Spaku dhe hetimi s'ekziston, s'ka drejtësi. Ku është katastrofa? Se po heton, për herë të parë po heton zyrtar të lartë, shumë të lartë, ka shku gati në krye. Cila është katastrofa? Këtë kemi kërkuar. Cila është katastrofa? Po bëjmë debat për Spakun, që për Spakun po flas. Cila është katastrofa? Jo, po është ndryshe, okay. Dakor se mund ta thuash sa herë dush, po se cili mund ta thotë kur do. Jo, është e lidhur me këtë. O histori dështimi. E lidhur me këtë. Pra, ata kërkojnë me sistem tani të. Unë në fillim kur më pyete, thash, nëse ka një dosje Spaku që të bind për zbardhjen e korrupsionit të qartë qeveritar, është dosja Balluku. Po s'ka korrupsion aty. Jo, patysh i hapur. Tregon si janë zhdukur 50 milion euro. Në përfundim, po të kishte korrupsion, do ngritej akuza për korrupsion. Tregon si janë zhdukur 50 milion euro. Madje dhe mbrojtësit e Ballukut nuk thonë që nuk janë zhdukur, thonë janë zhdukur për arsye gjeostrategjike
Nuk thot njeri që nuk janë zhdukur. Por problemi është, unë po them tani, unë që jam kritik i SPAK-ut, këtu e lavdrova për dosjen që ka bërë, po them, nga qarë dosjesh kemi lexuar. Po mirë ti tani... Prit, një sekund, ja të mbaroj se shumë e rëndësishme. Ja, po se kuptove dhe nga kjo që po të them. Pra, unë po them, kjo është dosje ku vërtet na kanë nxjerrë në pa një korupcion të qartë qeveritar. Por, pas kësaj, pas i kam konstatuar këtë, ngrej pyetjen. Janë për burg brekët e Ajolës, apo vjedhja e një tenderi? Ke 13 akuza? Janë, prit. Jo, po ke 13 akuza penale. Po. Ke 13 akuza penale. Mos më ndërprit mendimin, po pasaj ma hedh poshtë. Jo, dakor, jo s'kam si ta hedh, ka 13 akuza, ka i di unë. Është për burg që Berisha i dha dhëndrit pronën e ti, apo manipulimi një tenderi qeveritar. Ndërko që për Ballukun që unë them, është dosja më e kopsitur, është njeriu me pozita më të lehtësuar nga SPAK-u. Pra, Berishës kishe 15 vjetë që ishte nga pushteti, i morën pashaportën. Kësaj zonjës as pashaportën s'ja kanë marrë. Pra, ky SPAK-u që këtë herë unë po e lavdroj për punën që ka bërë, prap nuk ka guxuar të nxjerrë këmbën nga rrethi që i kanë caktuar. Pra, po të gjykoj Balluku me kriteret që janë përdorur për Metën, për Ametajn, për Ilir Beqen, për Sali Berishën, kjo zonja duhet ishte në burg. Për Ametajn nuk ka kritere. Kjo zonja... E i jeton në Zvicër në... Po jo, për SPAK-un është në burg, mo lese iku e i. Malet e bukura. Po të vi sot a i këtu, për SPAK-un është në burg. Edhe kjo zonja mund t'ikte, shqyqyr zotit nuk ka ikur. Por, për të gjithë këta, për krime që në dosjet e tyre janë në pozita më të lehta se Balluku, ata janë të penalizuar. Kjo zonja është më e penalizuar me akuza dhe më e lehtësuar në liri. Dhe në qoftë se këto nuk janë dy standarde, hajtë flasim. Jo vetëm e dytë të një standard kuptuar diçka. Perceptimi mund tjetë si të në mënyrë, por akuza e ngritur është akuzë. Atëre, akuza që është ngritur zonjës Balluku është akuza më e vogël që mund tjetë ngritur të tjerve. Pra, ajo ka një akuzë, prandaj dhe nuk ka masa shtrënguese, është akuza më e vogël. Pra, nëse do t'ishte shpërdorim detyre është 3-7, nëse do ishte korrupsion është 4-8, kjo është akuza më e vogël e ngritur ndonjëherë ndaj dikujt. Pra e ka favorizim në tendera publik. Po të kishte një element, korrupsioni do të kalonte në korrupsion, nuk do ngel të këtu. Pra, është një pesë, dhe duke qenë një pesë, duke qenë se tenderat e kanë futur me presje, pra pika 2, sepse e kalon 800.000 lek të vjetra, në këshu e ka dhe kur është në valutë huaj, e ka një pesë dhe nuk merret mas shtrënguese në rastin konkret, duke qenë se akuza është më e vogël se të tjerëve. Në perceptim se si mund të duket, kjo është një tjetër gjë. Unë po them atë që unë shoh edhe në mënyrën se si... Pra, shkurt sepse... Një sekond. Në qoftë se mbani mend dosjen për Sali Berishën, dosjen e klubit Partizani. Në qoftë se ne do kishim këto dokumenta që kemi sot, që Sali Berisha të merrte të parin, të dytin, t'i thoshte në këtë etapë vepro kështu, në këtë etapë vepro kështu, në këtë etapë vepro kështu, ne pa i gjetur asnjë gjurmë dhe kemi thënë që nga që është dhëndri jot, ti prezumohesh i fajshëm. Po është realizuar vepra, kurse këtu, jo vetëm që kanë firuar 50 milion euro, po në çdo hap Balluku thot, do veprosh këtu, do djekësh këto firma, do favorizosh këto firma, kam djetësite... Po t'jetë e palikshme, po ajo ministre... Ka një gjë, o Ylli. Varësit vetë. Me urdhëra. Po me telefon fleto. O Ylli. Qatë flasë me autopolant. O me radio. Si, Ylli. Po këtë bëjnë tender, pasë. O Ylli. Këtë shpallin ofertë. Ne bashkë me qa bisedojmë, 1 minutë. Jo me jo tendrat i bëndë, tender ishin proces, shkon në tender. Tani ne bashkë si bisedojmë. Se tani të marrësh romanet verdhë. Në qoftë se bashkë bisedojnë telefon dhe unë të them,
Ylli Rakipi vrite Ferdinandin dhe ti e vret pas 5 minutash, kjo quhet provë. Po e kanë vrarë ata. Edhe atë që kanë eliminuar dhe atë që ka fituar tenderin. Akuza ka për kufizim. Akuza ka për kufizim, është për kufizuar në ligj. Kjo është një dosje, a mundem... Pra, shkelja barazis në tender është një akuzë që është e provuar, kjo është e provuar, pastaj më tej, ata do pyetin sigurisht që pse kanë... Shkoj në gjyq. Patjetër. E provohet në gjyq, Është të shuar që ka bërë. Kështu të merrte Raniçela dhe mbaron punën. Po kam një gjë, që pse këtu bëhet është e vazhdueshme kjo, që bëhen krahasime pa sens. Sepse kur themi është e përkufizuar akuza, kur thua korrupsion, ty mund duket i vogël, po korrupsioni për rastin e Velijet, në akuzën që do të verifikohet ose jo në gjykat, ka të bëjë me fakte që lidhen me blerje, me gjëra, me shumë Alex. E vogël, s'ka rëndësi, ajo është akuzë për korrupsion. Kurse këtu nuk kemi akoma, pra duhet i qëndrojmë për kufizimit akuzës. Të pjesë që thot Preçi... Ja ta diskutojmë. Jo, s'kemi kohë. E gjykon publik... Të njëjtën tjetër. Të njëjtën tjetër se kemi 2 tema tjetër. Por ka për kufizim akuzë. Fjalët e fundit... Për korrupsion, për 1.000 lek, Ty duket pak se kjo... Që se vim të kjo 50 milionëshi, do pytet aty, pse është rrit, për shembull, them unë, nga 120 që ka qenë tendri i parë, është bëdhe 50 milionë më shumë. Cilat janë arsyet? Unë kam lexuar të gjitha dosjet, aq sa kuptoj unë nga leximi i Spaku nuk bën unë akoma nuk kam gjetur, për shembull, ata thonë Benameta është bërë me vila, është bërë me kështu. Se kanë bërë kontroll pasurisë. Por, te Arbena Metaj nuk di të më thot akoma njeri kush është krimi që ka kryer ky njeri në ushtrimin e detyrës. Pra, ka falsifikuar një tender, ka dhënë një urdhër, kurse këtu, po dosja është e zbardhur, mos ka rëndësi ku je fizikisht. Është krim. Si? Shkelja barazisë në tender është krim. Është krim, por është një krim që për herë të parë ne kemi të zbardhur, Dervishi i fjalët e fundit të lutem, sepse në zyrat e qeverisë. Mos ja jep këtij, digje këtë firmë, favorizo këtë. Dhe kjo mua më duket zbardhja një skandali që ne dinim, po se kemi parë me fakt. Atëre Bushat. Prandaj lavdrova këtë dosje në këtë kuptim. Po thënë çdo akuzë. Minutë, ju lutem. Do ta vazhdoj aty ku tha Andi, një fjali vetëm. Se tani ka një problem në këtë dallimet e dosjeve që bëjmë ne me njëri tjetrin. Se vend i vogël ky Bushat, jo ti, se ty unë nuk e, po të shumë njerëz, të komunitetet tona, i bëjnë ndarjet sipas lidhjeve që kanë orë. Shumica ashtu veprojnë. Shumica ashtu veprojnë. Edhe po hajde tani se kjo një vend i vogël, një fshat i madh është edhe gjitha. Tani. Jo, një fjali vetëm se shkoj në atë linjën e Andit. Kjo është dosja që shumë kush që mendonte se Edi Rama ka në dorë Spakun, duhet ta rikonfiguroj pak në mendje, sepse kjo dosje... Ringrej një pikpytje, po, këtë e pranoj unë. Unë këtë doja diskutonim sot se kjo gjë që më shqetëson. Ndërkohë unë do vija dhe do shtoja diçka tjetër. Me fjalë më është dukur goxha interesante vizita e Mark Fleming, zëvendës ndihmës sekretari i Shtetit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili është një personalitet që po të ishte një kohë tjetër do ta priste kryeministri e tjera. Ai ishte ekivalent me Escobarin. Që të gjithë, po ai janë shkaloi. Escobarit Trumpit. Escobarit Trumpit. Po, dhe ai erdhi dhe takoi Dumanin, takoi dhe këto ministrin e Brendshëm dhe ato të drejtësisë, takoi 2-3 veta nga opozita dhe nuk takoi as kryeministër, as kryetar parlamenti, as kanë. Dhe është në ditën kur Ballukut është komunikuar akuza. E kene për botë. Nuk është kjo ajo. Problemi është që ti akoma ke ideni që Amerika po merr Shqipërinë. Unë them që amerikanët janë rikthyer të mbështesin Spakun. Aty fli. Por e ke 30 veta aty. Ylli, unë them që amerikanët janë rikthyer të mbështesin Spakun. Nga fjalët, nga deklaratat e këtij në takimin me Dumanin, unë do veçoja Washingtonin, mbetit i angazhuar në mbështetjen e SPAK dhe punës e SPAK.
Kjo është lajm i vërtetë. Mbështetje Po, edhe mua- reformës në drejtësi dhe mbështetje dhe forcimi të luftës ndaj korrupsionit. Asnjëherë s'ka Unë mendoj se ata janë rikthyer. Jo, pati një periudhë. Pati Dy një muaj, po ata e panë për tërë botën. Ishte e gjatë goxha ajo periudhë, tha dhe kryeministri tha që Amerikanë kanë ikë, tha. Është bërë dhe një vizitë me dy 4 ditë ishte ajo, po. e domarit në Washington, është Edhe pari nga- zyrtar shqiptar që është prit në një Por zyrë shtetëror në kjo Edhe vizit këtyre të opozitës që që janë kanë thirrë në shkalon, ambasadë i kanë thënë spaku, jemi ne, siç flasin ata si kaubojsa, dëgjoni, ju bëni çfarë doni, po spaku jemi Po. ne. Pra, Kështu që ka një elementi rikthim- amerikan është rikthyer. Kjo është Ka një rikthim të kaubojsit në zyrat e Dumanit. A do jetë mirë kjo, a do jetë? Hajde pasaj diskutojmë. Se këta po thonë që ka ballukun po e godasin Amerikanët, dhe. Dhe Po këtë Paliet po e Ramës. Kështu janë, unë se di, s'kam as i fakt për këtë. E Po, vërteta është që kjo një që- gjë është e çuditshme, që spaku të bëj një gjë, të godasi ballukun, që Rama ende po e mbron, këtu ka një kontradikt. Dhe unë thash, këtë do doja të shpjegoja. Unë për shembull Vërteta është nuk e kjo që kuptoj këtë prania amerikane aty është e fortë. Është, Preç, po, për shembull, është i kthyer. që ti të kalojnë Preçi këtë mendim ka patur gjithmonë këtu. Edhe te ne. Gjithmonë, po, tu është Amerika koherent. tani është spaku. Edhe kështu do Amerika nuk është Amerika që ishte. Nuk është. nuk është Ai doli po bërtiste me të gjitha fuqinë, dhe Dëgjoj. thoshte një njeri që ka fituar 1% të New Yorkut, 1% të shanseve, Po, thoshte, dëgjoj. ai e mori dhe e hodhi Trumpin. Unë po konstatoj faktin, nuk Po, po them tani- që rikthimi i Amerikës në SPAK është gjë e mirë. Nuk më Unë po duket konstatoj faktin nuk më duket- që ata po rikthehen. Amerika ka shumë ngjarje. Ata mund të bëjnë gjëmën, prapë. Kolona shtetit nuk lëvit. Për mua është më afër kjo presioni që prokurorët të prishet kushtetuta dhe të rikandidojnë, Jo, se sa kjo. nuk ska, ajo është një Po është prokuror. jetike për ata, ku do vjen aty? Ha? Ku do vjen ata burr? Jo, po them, Po është jetike mo për ata. ajo është puna e SPAK-ut i cili po ngres tekën domethënë nga muaj në muaj, sepse ajo gjithnjë vjen duke u forcuar dhe është mbështetja e amerikane dhe evropiane shumë e fortë. U ka dhënë kuraj, u jep komoditet në punë, mbrojtje, asistencë. Nuk ka pushuar. Kemi një për pjesën e dytë që të ndrojmë dy copëzat që kemi, nëse Shalsi është gati, nëse s'është gati dhe po votohet në parlament, ne mund të kalojmë në një pjesë që e kishim si të tretë, të shkurtër, dhe pastaj kalojmë te barazia gjinore. Po me bëni shenjë, nuk është. Po e verifikoj në apin dhe median, apet, se tani këshull online jemi, apet njëra nga të dhe shikohet Shalsi po votohet atje, apo jo. Që ne të kemi lidhjen me te, sepse është shumë i domosdoshëm për të kuptuar se ç'po ndodh. Dhe pastaj ne do ta kemi si një temë të rëndësishme në ditët që vinë. Pra, e kontrolloni Shalsin. Kontrolloni për ta futur në televizion, se mos thoni kontrolloni. Si nga SPAK-u. Po, tani, unë them që çfarë kemi tani? Dhe unë ishte i kontrolluar është. Të kalojmë këtë të mashtruze, se nuk e kemi, ikim nga kjo pjesë, dhe kalojmë të Zoti Bushati është rritur të mërësisht numri mashtruze. Në që jetojmë, po jo mashtruz këshu. Mashtru, jo, këtu është vënd mashtruzish përgjithësi, por në fakt, Zoti Dervish në sot një, për mbrëmjen e sot me një temë, bëhet fjalë për mashtruesit që janë prapur në të katër anë tek vendit, por njerëz hiqen për shembull si polic, prokuror, madje edhe prokuror të SPAK-ut. Ka karrierë gjatë me zbulime mashtruzi Shpedja. Zoti Dervishi Edhe shkrime shumë të mira. rritet të tmerësisht numri mashtruesve kemi vendosur ne, derisa të gjejmë Shalsin, se në parlament Po duhet theksuar drejt mos ta mashtrojnë dhe këtë parlament. Shalsi me mashtruesit nuk kanë lidhje, janë tema në vete. Jo, nuk ka lidhje, është pjesa që do futim tani, por Shalsi është duke votuar. Nuk ka lidhje kjo punë, fare. Shalsi thotë që do të shkojmë në votime, po në votime të përgjithshme, apo në votime aty, se aty 5 minuta është. Votime dielen janë. Jo, votime në parlament, se do votohet një Për ligj. këtë ligjin, pra, ligjin që është shumë i rëndësishëm, kështu që... Atëre, Se si fut një reklam, sa të... jo, kemi këtë. mashtruesi. Po. Po, Mbyllim shpejt e shpejt. votojnë projekt ligje, të kjo kështë disa projekt ligje janë. Me që Niko ja bën atje pam. Dili ashtë i thotë dhe ati gazi. Niko Jono. Niko Pelesh, jo Niko Lesh. Tani. Niko Lezi. Ja.
Niko, vajt një parlament, i piu lengu dhe iku. Nuk e ke më. Tani, zoti Dervishi na solli thash temën, tani zoti Dervishi na bë një përmbledhje këta, që janë këta, se ti po bën dhe një libër. Librin e kam bërë librin, e kam publikuar shumë herët. Doli libri? Ka vite që ka dalë, por unë me që jam marrë nga revista Klan, ka ndjenjë mirë historinë e këtyre, i grumbullova dikur dhe bëra një libër, por duke u marrë... Lije një librin e zoti Dervishi. Nuk e gjenë dot më. Tani... Shqitur. Tani, ideja është që unë i ndjek. Jek populli mashtrusit. Unë i ndjek këto dhe gjithmonë me që kam bërë një libër, base mund ta vazhdojmë të... E morëm vesh tani këtë. Vazhdo. Pra, ajo që më ka bërë përshtypje mua është që kemi një lajm 4 nëntor, që është para 2 ditësh. Morëm vesh deri këtu. Po. Cili sipas jush, me që ti pas ka një eksperiencë shumë të gjatë në këtë kënd, cili sipas jush ka qenë mashtruesi më i madh shqiptar në kohë? Sa njefti si kohë? Tani. Kjo është shfaqur si i tillë, prokurora, qa mund të jetë shfaqur ai? Mashtruesit më të mëdhenj në Shqipëri janë politikanë shqiptar. Ata që janë në majë. Se për këtë punë e ke bërë librin? Jo, nuk e kam bërë për këtë, po flasim mashtrues real janë ata. Ne merremi me mashtrues. Ne merremi me mashtrues, pra ata e ndërtojnë mashtrimin mbi votën, e kanë infrastrukturën të ngritur. Ne merremi me mashtrues që e fillojnë nga zero. Dhe këta janë interesant. Tani më i madhi, unë mendoj se është në fushën e politikës dhe ky është një person që në vitin 2016 u vetë shpall presidenti i Republikës së Çamërisë. Ky jetonte në Holand për 25 vitesh, quhej Festim Lato, me origjinë nga Vlora. Kishte pas probleme me mashtrimin më përpara, rekorde. Dhe arrin në 20 mars 2019 të mbaj një fjalim në Parlamentin Evropian. Kush është ky? Festim Lato. Bajti fjalim në Parlamentin Evropian? Fut në Parlamentin Evropian. Kush është? Ja, ai aty, civili. Kurse ata janë ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Çamërisë. U fut në Parlament dhe mbajti fjalim? U fut në Parlament dhe mbajti fjalim. Dhe ata dëgjonin? Po, ka dhe një foto nga, nëse e kanë, mund ta kenë një foto nga Parlamenti Evropian. Pas ka më të dollin se Parlamenti ynë, më. Shife, ja ku e ke. Brenda Parlamentit Evropian. Figurë... Ja ku e. Do me thënë, është futur aty, ka mbajti fjalim? Është futur dhe ka mbajti fjalimin? Tani, shiko si shpuna. Duke qenë i vendosur në Holand, dhe duke u vetë shpallur presidenti Çamërisë, ky gjeti një mundësi se si të futej në parlament. Mundësia ishte përmes një strukture që ishte për popujt e pa përfaqësuar. Kishte një strukturë parlamenti që ishte për popujt e pa përfaqësuar, dhe me që ky pretendonte që ishte presidenti i Çamërisë, ky arriti të futej dhe të mbante një fjalim aty për Çamërinë. Nga ky moment, ai u bë shumë popullor, zgjodhi atë, si thuash, ekipin e vet, një zëvendës president, një sekretar të përgjithshëm që ishin personazhe të njohur gjithë, por që s'dinin se ç'ishte ky dhe ç'bënte ky. Filloi të vishte njerëz me uniformat ngjashme me uniformën e UÇK-s, po e quajti ushtria çlirimtare e Çamërisë, dhe arriti pra të merrte, pra ajo që ndodhi pastaj, ne s'kuptuam gjë, pas 3 vjetësh ky vritet në Holland. Dhe hetimi zbuloi që ky kishte marrë miliona euro nga investitor shqiptar dhe holandez për të realizuar Republikën e Çamërisë. Më thoni një sekond vetëm të lutem. Po. Rajan, të lutem shumë me ekipin aty, përpiqu se po flet Berisha, thonë dhe Berisha mund të flas deri në 12, nuk ka votim. Shalci mund të dilte me ne. Po dhe po të votoj Shalci nuk prish puna aty më bursa, i ka votat sa duhesh, ka e dera më vota. Provoj njërë, provoj se kjo është gjë e tmerrshme. Se tani doli mashtrim gjithçka pastaj. Kjo që po dhavos Ferdinand. E pra skema ishte e tillë. Unë jam presidenti i Republikës së Çamërisë, me që u bë Kosova, u çlirua Kosova, do çlirohet edhe Çamëria, dhe ju mund të jeni persona të preferuar si biznesmen, që të investoni dhe të rrisni fitimet tuaja në Çamëri. Po si biznesmen parlamentar ta? Jo more njerëz të thjesht morë burr, biznesmen nga Holanda, biznesmen shqiptar e tjera. U mori miliona euro, pas 3 vjetësh e panë që nuk po i kthente këto dhe e vranë. Kjo është histori e tij. S'është më ky. Ky s'është më. Po, dhe më mbrapa dolën histori se si patriot shqiptar, kryesisht kosovar, që donin të ndihmonin për çështjen patriotike, shkonin te ky dhe i falnin çelsat e vilës 1 milion euro
për patriotizëm, një tjetër, një pasuri tjetër. Pra këtë punë kishte bërë. Për mua ky është mashtruesi më i madh shqiptar që un kam njohur. Ky është më i madh, thua ti. Më i madh. Po të tjerë tani një renditje që... Tjerë ka sa të duhesh. Unë isha bërë gati, në fakt, nuk do të bëj dot atë, se thash për i futur një Ferdinandit një emër që është mbi mashtruesit e tjerë të gjithë, por nuk ta munda dot se ky që nga më i madh. Që i ke njohur jo të gjithë, ke renditje Pa ka shumë. Vasili nuk besoj se ke Ka të tjerë, gjatë të fortë. Vasili nuk besoj se ka njohur. Ha? Kë? Është një, po hajde. Nuk e... Se ne ngatrojnë, se pa ka shumë kode, pa Vasili, kode. ka shumë Vasile dhe... Po unë di që ka Vjen pas... aza. Jo, Vasili Vjenzo, jo, se ka emra plot ashtu. Shiko, Po nuk ka lidhje. përflitet një personazh në Durrësi, i cili është i aftë të mashtroj grupet e fuqishme të trafikut. Ka emër mbi emër kë? Ka emër mbi emër. Po fute. Ta di, ta njoh popullata. Të mos e themi. Por e ta njoh popullata se mos e hanë. Nuk e ka me popullatën ky. Ky është aq i fortë. Jo, ky që nga Robin Hood, se Ky ky është- po gënje ky ka është këta aq i drogës, fortë. mirë e bë. Po gënjen këta ai që ka mjeshtë. Hood, Ky mirë. është aq i Që fortë. meriton të... E Sa? kemi si foto? Po lërë tani ta Apo bëjmë të një mbuluar? tjetër atë histori. Ky është aq i fortë. Por e ti ja e ke futur në libër atë? Jo, nuk e kam libër. Jo, thjesht janë histori Po që ashtu... Shiri ky ka dalë. Ashtu hajde të tregoj unë... dal nga libri. Hajde të them dhe unë bregu është, me shtu ashtu fugja kot, thoti. E përdor shteti jonë këtë? Me qenë Po se... qa përdor shteti jona i punon për llogarit vet? Ky po, dhe ky është goxha i fortë. Me fjalë që arrin të mashtrojë. Kur e dini ju, e di dhe... Besoj se e din, edhe po ashtu këtu e din dhe policia tani, apo jo? Unë nuk e di policia, unë e di nga disa burime dhe unë sapo kam redaktuar një shkrim që do publikohet tani së afërmi nga një autori tjetër për këtë person. Kështu që di shumë mirë se për çfarë bëhet fjalë. Nëse vazhdojmë mund të sjellim personazhe të tjerë. Ylli? Po? Po. Po që të paraqiten aty se pa emër nuk të pranojme? Po i kemi me Se këtu mashtrues ke sa duash, ore, po. Fotografi thlla. Me fotografi, po, fillo. Moza Ujka. Mashtruese. Po. Tire fotografin. Përpiquni ta kemi. Tani shiko si është. Ç'është kjo dhe nga është? Kjo është një vajzë që fillimisht, pra me këtë e kam nisur unë karrierën andi. Është kjo. Ja ku e ke. Kjo jeton. Me këtë e kam nisur unë mashtrimi i parë që kam bërë. Me fjalë, shkrimi i parë, mashtrimin e parë. Te revista Klan është kjo vajza, e cila në kohën e Berishës së parë shkon te prokuroria e rrethit Tiranë dhe hiqet si oficere e policisë gjyqësore. Edhe ç'a bëri? Ishte shumë mirë veprimet se ku ishte ministri Musaraj, që është në Belgjik, i thot atyre, po s'ma ka firmosur akoma urdhrin, po unë dua një zyrë. Kalon Liri Berisha se kishte shpinë aty i dhe në qafë, ku je, i thot. Për qafoj dhe Lirin? Po si e një ore A dëgjona më vjetër. shumë? Si e një ore vjetër. E të tjera dhe kjo arrin të bëjë lëmsh prokurorinë e Tiranës dhe të mashtroj dhe prokurorët vetë aty, të marrë legët. Sidomos për viza italiane në atë kohë ishin shumë të kërkuara. Më mbrapa, i del boja këtu, goditet... Do kalosh pastaj te këta që janë si prokuror. Dhe kështu se na marrim qafë. A ishte prokuror. Po i tregove të gjithë këtu. A ishte OPG. Kemi 2 vjet. Po televizja Instikami. A ishte OPG kjo? OPG, po. Po. Atëherë, shkon në Itali. Kjo. Ikën në Itali, fiton azilin. Pas disa vitesh, më komunikojnë me email nga Italia. Ishte një vajzë që më thoshte si e njehti këtë, unë e kam frikë këtë, kjo më ka mashtruar mua, a qëndron një grup i strukturuar kriminal në basaj se unë e kam frikë, po që të ka bërë, unë morën vesh, i kishte marrë 30.000 euro, dhe për të shkak, ajo qante, tha, unë dava nga e dashur, i tha, kështë dëmi i madhë. Tani jeton kjo? Kjo mashtron në Itali. Tani? Vazhdon mashtrim. Dhe mund kam pas të pak në 3 kontakte me 3 personazhe të ndryshëm që kërkojnë ndihmë nga unë, se si t'ja bëjmë këtij njeriu që na ka mashtruar. Si prokurori Spakut, kush është shfaqur nga këta? Atëherë, jo, historia më e bukur është e kohës komunizmit, të shfaqur. Se janë 20 pres, po janë shfaqur edhe disa. Si prokurori Spakut, ke edhe të tjerë. Po, jo, historia më e bukur, me që kemi kohë është e kohës. Jo, s'kemi se mund ta futim më vonë atë. Fillojmë në pjesën tjetër, mbarojmë me Si prokurori Spakut është shfaqur në 10 kryetarën e Bashkisë së New Yorkut dhe pastaj e futim prap shalsin në fund se s'kemi çaj bën. prokurori Do gjë ngatrohet në Shqipëri. Si prokurori Spakut është shfaqur në 10 tetor. Prokurori Spakut po? Është kapur në Sarandë. E kemi fotografinë? Jo, nuk ka foto të tij, po ka shkrime që mund Ka bërë shkrime ky? Jo, më janë bërë shkrime në media që mund ta nxjerrin si ilustrim. Një Alban Muço, i cili kishte 20 vjet
aktivitet në mashtrim. Ky, Dhe në fund kaloi prokurori Spakut. po, në fund u bë prokurori Spati pik frike, që ata 20 ishin, dhe spati pik frike se mund të identifikoj. Jo, atëherë, ky, pra ishte, ka një probleme këta. Këta njerëz janë mësuar të mashtrojnë, si thuash, janë shumë të zotë për të bërë një lloj mashtrimi. Pra, nëse dikush është i zoti të bëj policin, pra të mashtroj duke bërë si polic, ose të mashtroj duke bërë si prokuror, mbetet po aty, nuk shfaqet dot në një mënyrë tjetër. Një rol kanë. Një rol din të bëj. Mbaj mend ishte një mashtrues pleq, ai dinte të mashtronte vetëm pleq. Bëri burg, doli nga burgu vajti prapë u kap duke mashtruar Po pleq. jo të gjithë mashtruesit tani se këtu ke 1 milion mashtrues Po tani. pra, ky i fundit është Alban Muço, që po të them, u kap në Sarandë, hiqe si prokurori Spak, kishte marrë një makinë me xhamaxhes, kishte punësuar 3 veta, u kishte dhënë armë, u kishte thënë ju jeni OPG, paguheni nga prokuroria e përgjithshme, etj. Këta kënaqeshin se rrinin me te dhe bënin si të fortë për Sarandë, vilnin në një gjop, dhe por karburantin e paguanin vetë, hotelin e paguanin vetë, sepse mashtruesi, Sa zgjati kjo më falë se tip, sa mund zgjas kjo atëherë në 2024, ky është kapur në Berat. Para një viti është kapur në Berat, te hipoteke e Beratit. Se si kanë lëshuar dhe si është kaq shpejt në aktivitet, po kaq. Nuk zgjat më shumë dhe është kapur në Sarandë sërish, i sa kapur, po ajo më interesante është që janë aq të zot, pra e kanë krijuar aq bukur atë rolin e tyre sa ai punëson disa njerëz, i thon juve do ju paguaj prokuroria e përgjithshme, do më shërbeni mua si prokurori Spakut, u jep një makinë, u jep armë dhe shoqërojnë këtë. Kjo është gjithë historia interesante e këtij personazhi. Po i policisë, më i lartë kush ka qenë? Si? Mashtruesi më i lartë Jo, një mashtrues. dhe çgrat ka pasur në polici. Majori sigurimit shtetit. Ajo ka qenë një histori. Sigurimi i shtetit ka në ndërsa? sa? Ona në verit. Nuk ka mundësi. Po. Në vitet 60, një vitet... Atëre fluturonte miza më bëshat. Edhe në kohën tuaj pas ka qenë të mërshme. Bëshat. Atëherë ka qenë kohë mashtrimi e madhe. Po jo, po ai mashtronte vetëm më i lartë, s'kishte kaq poshtë, po pas ka qenë majori Por sigurimit. rastësin e majorit të sigurimit. Majori sigurimit vinte në një ekskursion në Kalan e Shkodrës, por kishte një zakon që vishej bukur, vishej mirë. Me ato që ishte kolektivi punonjës, me autobuzin e Tepelenës, nga i fshati Tepelenës, ishte, vjen aty dhe dikush nga sigurimi i shtetit, e shikon kështu që ky rinte. Ky kishte halle i shkretë se kishte probleme me komunizmin, kishin vrarë babain, kishte qindalle me komunizmin dhe rinte si ndryshe nga të tjerët. Dhe një nga këto sigurimit vetë edhe i thot, ti i thot ai mos ke ardhur me këtë shokun Gogo, pra ishte Gogo Nushi ato ditë në ty dhe ti je shoqëruesi Gogos, po i thot ky kaplojnë aty. E aty e marrin afrohet e dega e Shkodrës, i shoqëruar po dori ca kohë këtu se jam me shërbim, fillojnë, japin një armë. Shabani më shkruan nga Amerika, miku i emisionit që ndje gjithmonë Bushat. Shabani shkruan nga Amerika preç, që është miku i emisionit gjithmonë. Mashtruesi im ma thot, koti ja fillin se ky nano ka qenë njëri i mirë, është nano që kur doli nga burgu tha shqiptari t'i jap gjithë paratë e piramidave. Duke humbur dhe Shabani atëre. Politike. E tha, është mashtrim politik, nuk lejohet. Lejohet Shaban. Po me thënë Shabani, thuaj, nuk ka faj ai që ja mori, po ka faj ai që si ja dha. Dakord? Ai nuk është shtirur, si më thënë, ai ka folë si ka qenë Dikush ja mori atyre, Me kupton? qëra lafi, mashtrimi më i madh që ka pas impakt në popull është mashtrimi piramidave në Shqipëri, bëhet fjalë. Jo, themi kur një njeri, domethënë vihet në pozicion. Po flas për personazhe, Për këtë lloj mashtrimi, po impostor, që i thon amerikanë. ka tipa shumë. Po. Ky majori sigurimit i vuri syrin gocës më të bukur të Shkodrës, u feju me të, erdhi pastaj bëri lëmsh degën e brendshme të Durrësit. I qanë fedja këto i ka si... Dhe aty ishte koha kur vinin turiste gjermano-lindore. Dhe gjithë historia ishte me këto, ku shkonte nga këto të degës me një turist, po ishte një super story. Dhe ajo që të kuptosh pastaj se sa dëm bëri ky, apo sa e guximshme ishte kjo që bëri ky, ishte kur ky u kap, që u bë një tronditje si tërmet dhe u rrëzua gjysma e sigurimit të shtetit bashkë me Feçor Sheun që më mbrapa do bëj ministër i brendshëm. Dhe Feçori që i qepet këtij, këtë e kam në biseda private me te, që ai më shqepur, po më ka mbrojtur
Beqir Ballok, ky, më falni, Kadria Zbiu, po pse të mbronte Kadriu? Sepse tha më erdhi në qelitha dhe më tha, më bën një nder, i tha çfarë? Filanin dhe filanin në gjyq mos i përmend. Ishin dy kushurinjë të miqte e këtij e Kadriut. Dhe unë e bëra këtë tha. Më shkruajnë Ferdinandi i qenë ka shumë mafë, kur s'ka temë, beka është për toka, kur s'ka temë që më ikën shalsi, s'për toka më shkruajnë Ferdinandi i qenë ka shumë i madhë, thonë që kur s'ka temë që ikën shalsi, e merë shalsin Berisha këta aty, që vënë votim, pam. Pra, për kjo ishte ajo me fjalë, tërmeti që shkaktoi, kjo tregoi që ajo vërtet ishte një ngjarje shumë e madhe. Ajo, çfarë ky ka dhe element të tjerë, nuk i tregonte, ishte shumë i kujdesshëm dhe kishte shumë merak frazën mashtrues. E kishte të merr, unë nuk jam mashtrues e tjera. Këtë e ka marrë Kadria Zbiu një moment dhe ka futur të testoj, pra e keni në dy kohë, që shikoni në dy kohë, kur ka qenë i ri dhe kur ka qenë plak, e kam takuar në këtë moshë. Kush është ky? Ai pra që Xhafer Kanani, për këtë po flasim, pra, ai mashtroi sigurimin e shtetit. Shteti sigurimin. Pra, pasi Kështë e mundur, pasi bëri, sigurimi i shtetit bënde gjemën, po, pasi Ky e ka bëri, parodizuar shumë. ky që ka tallur. pasi bëri, Ky që nga e Roma, ky duhet, po këta president koti kemi në gjithë, se këta duhet jepni një medalje këti më. Vëron, ky nuk jeton, apo jeton? ka vdek. Po edhe pas vdekjes, jepe i medalje këti? Ka dy histori interesante, Shata të gjënë më. ore ju le, po ta tregoj unë E bërë. morë, në regu, falë. dy histori. Falë tani se të ndrynë njëri. E para, Kadria Zbiu e ka ruajtur nga Feçor Shehu, dhe e kam mbijetesën prej tij. E dyta, Kadria Zbiu e ka përdorur për të testuar sigurinë e lagjes bloku. Këtë. Po, e ka fut në blok për të testuar E morën punë. Ja, është ajo që e morën punë. Këtu ka qenë i ri fare, Po pra, i ri Edhe i fare, pashëm, moshu atëre, ka dhe- filluar po atë dhe këtu ka qenë në vitet e fundit të jetës. Këtu ka qenë tani vonë. Me kë parti mund këtë qenë këtë tani vonë? Nuk ja di Me partit. opozitën me siguri. Nuk e di partit. Vitin 90. Nuk e di.